Nga Lashtësia deri më sot, Durrësi mbetet porti më i lakmuar në Ballkanin Perëndimor, por për ne dursakët është shtëpi, dhe shtëpia ka Zot. Këtu kemi familjet tona dhe gjithçka të shtrenjtë. Për mua është qyteti emocioneve të para, nga fëmijëria tek të qenurit prind. Këtu hodha hapat e parë drejt suksesit si sipërmarrës, duke punuar krah për krah me bashkëqytetarët e mi, me cilët ndajmë përkushtimin për punën dhe dashurinë për Durrësin. Durrësi është shtëpia e dytë për bashkombësit tan dhe pushuesit e huaj. Por vuan prej vitesh nga keq administrimi i bashkisë. Si urbanist, unë e neveris kaosin urban dhe farsën e rindërtimit që ka shkaktuar Edirama në Durrës. Më la pa krye bashkiak dhe tani kërkon të na lëjë dhe paport. Prandaj unë ju bëj thirrje si dursak, si njëri prej jush. Ta ndërrojmë këtë realitet që largon të rinjt nga prindrit e tyre. Më 6 mars, unë do t'ja kthej bashkinë juve. Vota për shpinë e lirisë është vot për opozitën e vërtet. Është vot për shpresë, ndryshim dhe fitore.